Ориксуваме серична студија школа, пребиседена порашк, то мене и ташмо е да беше контори на Агон Ахмети, територија је чес етеја. До фласим, дже се се пар активитетет е тюрете шумта, е кса и раде ме штатом дит те тур, до тит ние дот е вечант пор еве пак мандруше е пар тецилен дот на спеган вет и втуарио. Пршан дети мир се ерде. Тон ми дит асе, хайде. Беса че је мир? Po, besoj që po edhe po njesh mirë, tashme jemi miqësuar pak më shumë. Faleminderit të njëherë për kohën që gjenë qdo e për në shpallosur programe dhe aktivitetet e juja. Faleminderit të ju që në përkrani, vazhdimisht. Jemi të ardhur. Cila do tjetë e veçanta e 17 të këti muaj, 17 të torit? E veçanta është se do të trajtojmë literatur të autorve shqiptarë. Në kuadrë të aktivitetit tashmë, më i me thonë, konstant për gjithë mujë që organizojmë, prej fillimit vitit është Oda e Leximit, ku trajtojmë librat të ndryshëm, po zakonisht mundemi me thonë se është pak me e veçanë ku trajtojnë librat të autorve shqiptarë, se na tregojnë pak më shumë për neve, si qenje njerëzore, për traditën, kulturën, në shëqëris ku rritemi, zhvillojme, veprojme, por edhe për arsye se është pak më rral literatura autorve shqiptarë, përshkak se nuk përkrat edhe nuk konsiderohet si mjaft me vlerë për më utrajtu. Po, i keni përgjithur autorët mjaft me namë, nëse mund të themi, me shpërblimin ndërkomtare dhe të tjera, po ashtu do të fletni në shenjë të identifikimit më të maqëm e të dalushëm të kombit. Për fjallë, do të kur flasim edhe për traditën, për kombin, kjo e arrit vlerën edhe pak më shumë aktivitetit. Ismail Kadarej do t'jetë njëri prej autorëve të cilin e kemi në i përgjithur për diskutuar, por do t'ketë edhe të tjerë, pra prilli i thyër në bandit të në dhe e t'i prishek në. Po, e kam edhe libër në vete. Kadareja dhjet, tashmë është, mundë me thonë lirisht që është autori më me namë në shëshirin tonë, po edhe prilli i thyër është një libër që konsiderohë ndërmët veçantit e ti. Saj përket kësaj që trajton libri, është kodi zakonori shëshëris tonë, apo kanuni, si shnihet. Konkretisht i trajton tri që është mjaft vitalit kanuni, si që është gjakmarja, mëtutje besa, edhe trajton edhe që është të tjera, por në veçanti edhe rëndësin e mikut. Se si një njeri i thjesht i panjoftëm për një familje caktume mundet me një tërkitje ndetë shëndrot në sovranë, se mundet me qujta po mbret. Kush mundet në marë pjesë, si do të jetë mënyra leximi, ju do të jetë një edhe dhurat, dy librat e autorëve të anë? Po. Kësara dhe ne kemi, vazhdimisht kemi dhënë libra për pjesëmarësit, nga dy libra, po tash kemi fillu me bashkëpunu edhe me disa librari, në këtë rast është libraria Shqiproja, libraria e re, që da ka shprej gati shmërin me bashkëpunu me ne, edhe me i dhuru dy kryeve, pra gjithashtu, në letërsi edhe filozofi, si që është Ana Karenina e Tolstojt edhe libri mbi të bukurën dhe të madhërishmën të Kantit. Këta dy libra i pën për pjesëmarësit që marim pjesë në organizim, ku zgjidhëm për mes shortit, edhe ata që kam fatë, nëse mund dhe me thonë, në fond përveç asaj që përfitojnë nga diskutimi, dalin me një libra. Kush dhe tjenë do tjetë, ndo një autorin ndo një libri, shqepa apo dikush tjetër që do tjetë pjese o dëse leximin me 17 këti muaj, apo do tjenë me tëftuar kush dëshiran tjetët? Kanë shprej interesim, veç anti për këtë liber, nuk e di, po vrejnë interesim më të madhë se librat e tjerë që e në trajtu. Ndështë ta përshak të dhe pse kemi diskutu për traditën tonë, kjo zgjën kure ishte më shumë për shëqërin. Ka disa profesora që kanë shprej dëshirë me ardhë, me marë pjesë, me diskutu. Ta shte shofim, kështu në veç anti nuk kemi bëhë ftesë për ndonjë personalitet, por që është i hapër edhe gjithësëse se bënë mirë kushtë dhe që vjenë aty, në veçanti nëse vjenë dhe shqimta. Besoj që ju rrasësisht e këni përgjedhur këtë libër dhe këtë temë për të diskutuar?
Mënyra si qysh përzgjedhin librat e oda e leximit është më i mëshkuj demokratike, sepse libri që merr vota më shumë dhe ai vendoset në kuadër të grupit që ekziston në rrjetet sociale, është një grup sekret, pjesë të cilit janë vetëm ata persona që kanë marrë pjesë një herë apo më shumë në organizimet e odës leximit. Librat në çdo fund të diskutimit që trajtohen librat saktum, propozohen prej secilit pjesëmarrës nga një titull, edhe ato titull mandej hidhen në votim në rrjetet sociale të ai grupi që fola pak më parë. Edhe në këtë mënyrë bëhet përzgjedhja. Po çka ne jemi detyruar me bo, është që këtë herën e fundit kemi leju me u propozu vetëm libra të autorëve shqiptarë, për shkak se në momentin që po hynë në garë libri autorit shqiptarë me një autor të huaj, po është mos të më krejt e pa mundur, po po thuj se pa mundur me qenë fitus. Pra ndaj kemi vendosë që gjithë të tretin të akim ose të dytin me leju me u propozu vetëm libra të autorëve shqiptarë, sepse kem nevoj ma shumë edhe me ngrit peshen e kësa literature, me i përkrash krimtartë edhe vetë me njofë më mirë. Mi jemi në fund të bisedës, ku do të mbahët dhe ora ku do të mbahët? Ne zakonisht bashkëpunojmë me hapësirët e Prishtina Hacker Space, e cila është në rrugën Ganimetit Tërbeshi, bregu i Djilit, është aja rruga e Dubrovnikut, ajo të nalësja është pak nalt, për nuk ka lidhje, ja vlem për me trajtu këtë liber, është prej orës 17:30, me 17 e torë, nëse të ka bëjsh ditë e martë. Edhe ju bëj ftesë me ardhë, sepse knaqeni. Edhe juve, gjithashtu. Gjithashtu. Falënderit shumë edhe sot që ishe me ne, dhe shëroj punë të mbarë, do të takojmë në aktivitetet e tjera, e besoj që do të jenë të shumë ta deri në fund të vitit. Po, jemi të planifiku, po marrë dhe pa kohë, me zgjeru odhën e leximit, me që është një aktivitet që po ka që ndryshmëri edhe interesim të shoqërisë. Tash po planifikojmë me e përfshi edhe në kuadër të shkollave, shkolla Sami Frashë që ka shprehur interesim me pas bashkëpunim me neve, po ashtu sot fshatra gjithashtu kanë pas interesim dhe dëshirë, kemi fillu veç takimet, me sosin kemi një projekt pak ma gjerë, për njerë ndër aktivitetet do tjetë klubi i librit ose oda e leximit. E kështu me radhë, manjak të leximit janë të punu për me përhap organizimin edhe në për qytetet tjera, edhe përshpresojmë që do të bëhet një aktivitet i vogël, po me peshë të madhe. Pra e dhonë, falënderit shumë edhe një ragon. Falënderit shumë të juve.